Një orë për parkimin e veturës kushton 1 euro, e 2 orë ka maksimumin që mund të lë veturën në këto hapësira të Prishtina Parking. Për këtë veprim duhet të dërgoj mesazh në numrin e kësaj ndërmarrje, apo përmes aplikacionit online të saj. Për të parë nëse po përfillen rregullat, monitorimi bëhet nga punëtorët e kësaj ndërmarrje. Nëse jo, atëherë pasojnë veprime të tjera. Problemin kryesor e kanë banorët të cilët thonë se përkundër pagesës prej 70 euro në vit, prap nuk po kanë hapësirë për parking në lagjën e tyre. Ka probleme sepse vinë këtu e i parkojnë njerëzit veturat. Kryetorari i punës vjen me veturën, ikë pe shtëpi, për beshet kohë ai për shembull as nuk paguon askush edhe ma krijon jashtë dakoj probleme vëlla. Shpesh herë sill na ka 2-3 herë për rreth me sigurinë parkingu. Për të menaxhuar më lehtë gjithë situata me këto hapësira, Prishtina Parking ka nënshkruar një kontratë me një operator ekonomik për shërbime softverike që ka vlerën e 750.000 euro. Ajo po shihet si e dyshim nga opozita komunale dhe po kritikohet nga shoqëria civile. Arianit Beqiri, asamblist në komunën e Prishtinës nga radhët e vetëvendosjes, thotë se këto shërbime do të mund të kryeshin me çmim shumë të lirë. Nuk do mend që një aplikacion për parking në krye qytet të kushtoj 1 milion euro dhe ku ka shumë aplikacione të ngjashme në komunat të cilat tashmë duke shfryzuar kësaj. Ai paralajmëron se këtë kontratë do ta dërgojnë në prokurori. Dhe nuk e dimi se prokuroria ka filluar hetimin rreth soi, ne sigurisht që do të ulemi bashkë me shqiptarët tonë ligjor dhe do ta dërgojmë edhe këtë rast në prokurori siç e kemi dërguar edhe të tjerët. Se këtu ka pun prokuroria e thonë edhe nga organizata INPO, e cila merret me monitorimin e komunave. Po, besoj shumë që prokuroria duhet me ndjek hapat, prokuroria në këtë rast institucionet e ndjekjes, duhet me marrë, me uzhu, ndoshta pe gjumit, me marrë hapa në këtë drejtim që me pa si çka ka ndodhur realisht me këtë aktivitet prokurimit edhe pse, do me thonë, ka përfundume në shkrim të kontratës. Por cilat janë shkeljet që ka bërë komuna e Prishtinës dhe Prishtina Parking, si pas Haji Musës? Që është një procedurë korupcionit, për shkak se eftuim vesh një operator ekonomik, edhe ato e negociojnë vesh me një operator ekonomik. Dhe më dhënë nuk krijojnë mundësi me hinë ngarë 2-3 operator tjerë ekonomik që me okon një konkurencë e mirë fillë mes operatorve ekonomik. Për krejt këto akuza, Komuna e Prishtinës nuk dëshiruan të flasin e as të komentojnë. Lidhur me kontratën e cila ka vlerën prej 750.000 euro, e cila është nënshkruar në mes të Komunës së Prishtinës dhe ndërmarrjes Prishtina Parking, nga Komuna e Prishtinës nuk kanë pranuar të flasin. Ata thanë të referohen një postimi në rrjetin social Facebook, e cila është bërë nga nënkryetarja kësaj komune, Donjeta Saçiu. Kë e fundit akuzat i konsideroi çesharake në postimin e saj. As nga Prishtina Parking nuk pranuan të komentojnë rastin për të shtatë, përveç se në rrjetet sociale, duke pretenduar se disa individ kanë qëllime të dëmtojnë ndërmarrjen.